Lutja në ditë të vështirësisë. Mjeshtrit të korit. Psalm i Davidit. Në ty, o Zot, shpresoj. Mos lejo të turpërohem për amshim. Me liro me drejtësinë tënde. Prire drejt meje veshin tënd. Nxito të më shpëtosh. I për mua që të shpëtimi. Shtjell mbrojtje, sepse forca ime e strehimi im ti je, pash emrin tënd më prit e më sundo. Më nxjerr nga rrjeta që fshehtazi ma vun, sepse ti je fuqia ime. Në duart e tua po e porosis shpirtin tim. Më shpërbleh, o Zot, hyj besnik. Ti i urren shërbëtorët e illujve të rrejshëm, dërsa unë shpresën e kam në Zotin. Me gëzim do të brohoris mirësinë tënde, si ti kqyre me dhimbje mbi mjerimin tim. Ti i ndihmove shpirtit tim në ditë të ngushtë. Nuk më dorëzove në thojt të armiqve të mi. Hapave të mi u prive rrugës së shpëtimit. Ki mëshirë për mua, o Zot, se ndodhem në ngushtim të madh. Vuajtjet mi ligshtuan sytë e mi, shpirtin edhe trupin. Jeta më sharroi në lëmbje, e vjetët me kaluan në dënes. Fuqia me mbaroi nga mundi, e eshtrat mu thanë. Në sytë e armiqve time mi u bera talli. Për fuqi i mërzitshëm e për të njohur të merë. Ata që më shohin për jashta ikin prej meje. Me harruan njerëzit por si të kisha vdekur. U bëra por si enë e thyer. Dëgjo për shpiritjen e të shumëve të merr në çdo anë. Bëjnë mbledhje kundër meje, pleqërojnë si të ma marrin jetën. E pra, o Zot, unë në ty jam i sigurt. Unë them, ti je hyjim, në duart e tua fati im. Më shpëto prej durve të armiqve të mi dhe prej atyre që më salvojnë. Kthjell fytyrën tënde ndaj shërbëtorit tënd. Më shpëto me mëshirën tënde, o Zot. Unë nuk do të turpërohem se ty të thirra në ndihmë, por u turpërofshin bagqit, dhe u plandoshin në nën tokë. E u thafshin buzët rrenacakëve, që flasin kundër të drejtit ashpër, me krenari dhe plot për buzje. O sa e madhe është mirësia jote, o Zot, të cilën e ruan për ata që të druan. E ke përgatitur për ata që shpresojnë në ty, në sy të bijve të Adamit. Ti i fsheh në strehën e fytyrës sate, larg nga gatresat e njerëzve. I strehon në tendën tënde, lart nga gjuhët gatërësore. Qoftë bekuar Zoti, që më pajisi me mirësinë të mrekullueshme në qytet të fortë. Ndërsa në vështirësinë time mendoja, i përjashtuar jam prej syve të tu, por ti e dëgjove zërin e lumturisë sime, kur drejt teje lëshova kushtrim.
Duani Zotin të gjithë shajtrit e tij. Ai I ruan besimtarët e vet, por edhe atë që vepron me mallështi, Zoti e shpaguan sipas meritave. Merrni zemër e keni guxim të gjithë ju që shpresoni në Zotin.